Ndërkohë do të jemi sërish në hapësirën e intervistës për të folur tashmë në lidhje me aktualitetin politik. Jemi në prag të zgjedhjeve të pjesëshme lokale të 6 marsit, cilat janë pritshmëritë e saj dhe një opozitë ndarë në dy pjesë, përballë një majorance, cili do të jetë përfundimi dhe kush do të votbesohet më shumë në rradhët e demokratëve, do të vendos pikërisht kjo datë. Unë kam dëftuar deputetin e Partisë Demokratike Flamur Noka. Zotin Noka, mirëmbrëma dhe kënaqësi që kam ndarë ju. Mirëmbrëma, faleminderit. Koalicioni Shtëpia e Lirisë përbëhet nga Komisioni i Rithemelimit, Lëvizja Socialiste për Integrim dhe Partia Demokristiane. Së pari, do të ketë edhe një zgjerim me partitë të tjera opozitare, siç është kjo Partia Republikane apo Partia Agrare apo LZK-ja? Koalicioni Shtëpia e Lirisë është një koalicion i madh. Po për shkak të detyrimit ligjor, jo të gjithë aleatët tanë mund të përfshiheshin zyrtarisht në mënyrë duke deklaruar prezencë zyrtare nëpërmjet firmtarëve, nuk mund të përfshiheshin të gjithë sepse kufizon ligji. Ligji përcakton që numri i partive në koalicion nuk duhet të jetë më i madh se numri i deputetëve që ka ai koalicion, duke qenë se zyrtarisht është e njohur vetëm Lëvizja Socialiste për Integrim, pra katër deputetë. Atë detyruar është e kufizuar. Tani, por ajo që është për vlen të theksohet, është fakti se shoqatën e bravave nuk e mbështet asnjë, kur them asnjë, asnjë aleat. Pasi e kanë braktisur demokratët pengun, pasi ato e dinë dhe shohin qartësisht që ai nuk i ka përfaqësuar dhe nuk i përfaqëson më ata, dhe as nuk përfaqëson aspiratat e tyre, tashmë e kanë braktisur të gjithë aleatët. Kanë ngelur i vetëm me shoqatën dhe kaq. Në mbështesin demokratët kanë deklaruar zoti Bashkë. Alianca e jon, Shtëpia e Lirisë, ka një aleancë të gjerë me demokratët, me gjithë popullin opozitar, jo vetëm në këto 6 bashki, por në gjithë territorin e Republikës Shqipërisë. Të gjithë aleatët të tjerë janë mbështetës dhe koha do ta tregoj këtë në mbështetje të kandidatëve të Shtëpisë Lirisë, të kandidatëve fitues. Pse të kandidatëve fitues? Askush nga demokratët, askush nga aleatët nuk mund mbështet metodën e kandidimeve me zarfa. E patë Partia Demokratike nëpërmjet Komisionit Rithemelimit në të gjithë degët që do të ketë zgjedhje bashkiake, zhvilloi procesin e primareve. Një proces primareve, një proces për herë të parë që aplikohet në Shqipëri. Procesi më i përkryer i demokracisë direkte. Vota është e shenjtë dhe brenda forcave politike primaret e lartësojnë shumë shenjtërinë e votës dhe vlerën e saj. Brenda primareve, çdo demokrat, duke nisur që nga kryetari tek antari më i thjesht, atë ditë kanë vlerë dhe peshë një lloj. Kjo e bën primaret një proces të shkëlqyer dhe procesin më të arritur që mund të ketë një forcë demokratike kudo që të jetë. Pra, produkti i primareve çfarë është? Është produkti i vullnetëve të demokratëve kudo që janë. Dhe pra çfarë kemi? Ne sot do të garojmë në këto 6 bashki me kandidatet fitues të cilët janë produkt i votës së lirë. Nuk janë më produkt zarfash siç kanë qenë. Duket se edhe zoti Basha pati një ndryshim të mënyrës se si përzgjodhi kandidatët, i propozoi kryesitë e degëve kësaj radhe, nuk i sollën nga Tirana. A ishte kjo një kundërpërgjigje e primareve? Pasi jemi mësuar që gjithmonë kandidatët i vendos Tirana, ndërkohë që tieni të sigurt sa radhe ishte vetë kryesia e partisë. Për një gjë tieni të sigurt se nuk ka asnjë kryesi degë nuk është me shoqatën. Ka tek tuk individ, po jo kryesi. Një. E dyta, janë të gjithë kandidat të cilët mezi janë gjetur në një muaj lutje, takime, kërkime, etj. Janë të gjithë, për fat keq, viktima të shoqatës, duke pranuar keq përdorjen për të shërbyer regjimit dhe për të dhënë një mundësi Edi Ramës për të kontroluar përsëri pushtetin lokal. Shanset janë zero, por
shoqata po e përdoret përsëri nga regjimi për të bllokuar një proces të tillë. Zotin Oka, nëse Komisioni Qendror i Zgjedhjeve nuk e pranon regjistrimin e komisionit të rrithëmbëlimit të PD-s në koalicionin Shtëpia e Lirisë, si do të veproni? Do të vendosi vetëm logon e Lëvizjes Socialiste për të ngrim në fletën e votimit? Arnold, pasi nuk jeni të regjistruar. Ka një logo të koalicionit. Po. Logoja. Por ka dhe një kërkesë që flitet në emër të komisionit të rrithëmbëlimit. Ka një logo të koalicionit. Logoja e koalicionit Shtëpia e Lirisë është një logo që është hartuar dhe miratuar konsensualisht nga të gjithë ne. Pra nuk është logo thjesht e Partisë Demokratike, sepse prandaj po themi ne, është logo e koalicionit që i përfshin të gjithë partitë. Zotin Noga, pas një viti janë zgjedhjet lokale në 61 bashki. Po shkojmë pak larg, po dua t'ju pyes, nëse gjykata nuk i jeni ndryshimet statutore të 11 dhjetorit, ku vendit të mbajtur në stadiumin e Errol Benia, si do të veprohet? Do shkohet në formimin e një partie të re? Arnold, jeni duke ecur shumë larg. Të rrim këtu. Data 6 mars do të jetë ajo që do të tregoj që në Shqipëri demokratët janë ata që zhvilluan kuvendin e 11 dhjetorit. Kuvendi 11 dhjetorit do të ngjeret në histori si kuvendi që jo vetëm rithemeloi Partinë Demokratike, por kuvendi që vendosi të mbrojë dhe të rithemeloi edhe pluralizmin në Shqipëri. Tashmë i marr peng nga dyshja Rama Brava. Partia Demokratike 6 marsi nuk do jetë asgjë më shumë, Arnold. Thjesht një konfirmim shumë më i madh i verdiktit të 11 të kuvendit 11 dhjetorit dhe të referendumit të 18 dhjetorit. 6 marsi do jetë një demonstrim i popullit opozitar kundër regjimit dhe pengut të tij. Ky do jetë atë ditë do ta shohin me sy të tyre shqiptarët dhe ndërkombëtarët se populli opozitar është aty ku duhet jetë dhe jo peng. Nuk mbahet dot populli opozitar peng. Mund të mbaj Edi Rama dhe regjimi pengun, edhe disa të tjerë anturazhe të tij, por tjeni sigurt që peng demokratët dhe populli opozitar nuk mbahet. Zotin Oka, ju akuzoni për marrëveshje Rama Basha, Basha ju akuzon për marrëveshje trekëndësh Bermudeje. Po ja t'ju them unë një gjë. Është një konfuzion shumë i madh i dëgjuat ata që mbështesin. I dëgjuat ju akuzohen mua për marrëveshje me Ulsiun edhe me Iramën, ëh? Madje ju përgjuan edhe me po. Tani e keni parë dosjen në 184? Po. Kush përflitet si opozitari që po mbron vlerat e forcës politike dhe votën e lirë në Dibër? Është pikërisht emri juaj. Po pikërisht. Kë konstruojnë kundështar politik në Dibër? Kë konstruojnë në dosjen 184 Edi Rama, Ulsi Manja, Sajmir Tahiri e gjithë me radhë? Kë konstruojnë si kundështar politik? Përmendej gjë brava aty apo ndonjë ushtari brava si ka aty rreth vetes? Jo. Të gjithë ata shqetësim kishin se opozitën dhe Partinë Demokratike të Flamurnokës. Me Flamurnokun. Ë? Po pse? Sepse unë përfaqësoj atë vi në Partinë Demokratike që nuk njeh kur as se mendon kur kompromisin në kurriz të demokratëve dhe të votës. Se kush bën pazare dhe ka bërë pazare, koha e ka vërtetuar. Prandaj ai që është peng i pazareve. Ne që jemi te Komisioni i Rrithëmbëlimit jemi demokratë të lirë, njerëz të lirë, vullnete të lira për të përfaqësuar demokratët, për të mbrojtur interesat e tyre dhe gjithë popullin opozitar. Partia Demokratike Zyrtare, tendera kush merr? Tenderin e 5 majit kush e mori? Flamurnoka apo dikush nga ne? Apo kush e mori tenderin e 5 majit? Tenderin e 5 majit e mori Kaplani me ushtarin e tij që ka nënkryetar Pengu e Alibej. Kush flitet për portin, kontrata portin e Durrësit? Kunati im apo kunati Pengut? Pra kush është peng? Unë, keni dëgjuar një familjar tim i gjykundit ju apo të gjithë anëtarëve të komisionit të rrithëmbëlimit të flitet për pengje, për pazare, për tendra?
kush merr tender? Një kryetar i emruar i pengut këtu, një kryetar i emruar i pengut atje, kontrata miliona dollarshe, miliona euro me firmën e Edi Ramës. Pra kush që e kanë pazar? Ai që i kërkon kryetarit kuvendit të jap fjalën Sali Berishës, apo ai që i thot Ulsimajës me kujdes mos u përzi në pazaret e brendshme, në pazaret në Dibër aty në kurriz të demokratëve, apo ai që i kërkon Ulsimajës të fusë grua në punë? Pyetin Ulsimajë kujt gruan e kujt ka, kush i ka kërkuar të i fusin gruan në punë? Kush e ka kërkuar? Pyetin. Pyetin. Do keni informacion. Po sigurisht unë e kam bërë publik. Kush është ai? Pyetini. Enkeleda Libeaj. Atë kush është në pazar me Ulsimajën? Unë që i them me ton pak të egrë, në fakt duke të kaluar dhe normalitetin që mos guxot të përzihesh, se kisha informacione që sa po merr, që po përzihet për të nxjerrë kandidat që tjetë kundër kandidatit tonë, jo përse si kandidat pavarur do në të nëzirte, dhe unë ja shkruaj këtë, mos guxo, pak e te kaluar si e të ulim, po ja shkruaj dhe, tani unë, pazar, apo aji? Kush është pazar? Unë, që luftoj dhe punoj me rrogën e deputetit, apo ata që marrin tendra me firmën e Edi Ramës me miliona dhe janë aty, anturajji i Bravës? Kush është në pazar? Unë që luftoj për demokratët, apo ata që përfitojnë miliona nga inceneratorët dhe që marrin kanë marrë detyrë dhe mbyllën pa asnjë punim, pa asnjë gjë në dritën e diellit komisionin e inceneratorëve. Kush e mbylli komisionin e inceneratorëve? Dini ju gjë çka u bë, çka u tha? Dëgjuat ju se të dalë në një e dhënë në dritë se kaq para të inceneratorëve shkuan këtu vetëm ndonjë media kanë nxjerrë dhënë atilla. Komisioni ku ishte? Po lundoni si ka të përfshirë dhe në radhët e PD-s në aferën inceneratorëve? Pas më të vogël një diskutim, që nga pengu, më këmës të ti dhe të tjerë. Pas në diskutim, do të dalin gjitha. Po kjo është pra është pazari. Këtu është pengu. Këto janë pengu, janë marë pengu. Pra aty nuk është marë pengu vetëm Brava. Janë marë pengu edhe ca rreth ti. Me këto lloj pazarish, dikush tendra në port, dikush tendra tek Pesmaj, dikush para tek inceneratorët, dikush një leje palati në Tiranë në një vend tjetër, kjo është. Zoti Noga, Partia Demokratike Zyrtare, nëse mund ta quajmë kështu, apo zotruesit e Vulës, e kanë quajtur Berishën si sabotator që po fshihet në partinë e Ilir Metës. Madje kanë deklaruar sot që votuesit e Shtëpisë së Lirisë janë votues për Edi Ramën. Kush voton Shtëpinë e Lirisë është vot për Edi Ramën. Përse ky sulm ndaj ndaj jush, por edhe ndaj partisë që deri në 25 prill u trumbetua si një sukses dhe koalicion fitore? Shiko, me datë në 2011, në zgjedhjet lokale të votat, me votat e kujt u bë pengu kryetar bashkie? U bë kryetar bashkie se Mënjanova Sali Berishën ka deklaruar. Jo, votat Sali Berishën, unë kam qenë drejtori i fushatës ti. Mua më lutej gjithë ditën kur të vi Sali Berisha, mos t'ik shtëpi parë të bëjmë mbledhjet, përcaktojmë detyrat për nesër. Natë për natë. Mua më thoni, unë kam qenë drejtori i fushatës pengut në 2011. Dark për dark, para se Sali Berisha të kthej nga fushata, më lutej, më këputej, të lutej, i thua që mos shkoj shtëpi, të bëjmë mbledhjet, të analizojmë, të caktojmë detyrat për nesër, të analizojmë ditën, të caktojmë detyrat për nesër, etj, dy për ditë. Këtë. Por a di me votat kujt është bërë? Me 23.000 votat e LSI-s përveç demokratëve dhe me 1.500 votat e Isni Milloshit. Ky që na flet për parime. Kujt i thot? Kush është pengu sot? Është LSI-a peng te Edi Rama apo është Lul Brava peng te Edi Rama? Po ka njëri në Shqipëri që nuk e din, tash nuk e ka të qartë. Po kë mbrojti Edi Rama me 8 janar? Mbrojti komisionin e rithemelimit, Sali Berishën, apo mbrojti Lul Bravën? Kujtja shëndroj shtëpin në bunker e Dirama? Sali Berishës, apo Lul Bravës? Këtë dhunoj e Dirama me 8 janarë? Mbështetësit e Lul Bravës, apo demokratët që ishin shkuar për të hyrë në shpinë e Lirisë? Po pse i dhunoj? Për të mbrojtur pengun? Po ka njëri që... Po zëdhënës, keni parë ka dy seanca parlamentare? Taulant Balla është zëdhënës i Lul Bravës. A, po ka gjë më shqiptare se kaq?
gjëra që s'ishin imagjinuar deri para ca kohësh, sot janë realiteti që çdo demokrat e shikon. Po ka demokrat që të pranon që të jetë zëdhënësi i ti Tauland Balla, ka vetëm Lul Brava dhe vasalit e ti Rethrotu. Zotin Noga, do t'i drejtoni sërish të lisë PD-s? Cilje PD-s do t'i kthehet demokratve dhe do t'i bunkerizohet. Kjo është e pa negociushme. Nuk i lëtë futën e aty, zotin Basha. Jeni të sigurt, po jo them është e pa negociushme. Tani për tani, kemi një agent tjetër, sepse janë zgjedhjet, kemi detyrë të përfaqësojmë popullin opozitar, demokratët, popullin opozitar, kemi detyrë të luftojmë së bashku me demokratët dhe me popullin opozitar kundër regjimit, një regjim që tashmë nga regjimi Rama është kthyer në regjimi Rama Brava. Kjo është detyra jonë. Të luftojmë me regjimin për t'i dhënë shpresë demokratëve dhe opozitarëve, të cilëve u ishte vrarë shpresa nga kjo dyshe. Zotin Noga, jam në pyetjen e fundit. Mendoni se mund të fitoni përballë Ramës në këtë betejë që jeni të ndarë në dy pjesë? Ju asqaroj. Sepse sidoqoftë kandidati Bashës votat opozitarë do marrë vota. Ju asqaroj një gjë, që është fare e thjeshtë. Po. Un kam gjithë jetën që marr pjesë në fushatat e Partisë Demokratike që në themelimin e saj. Disa herë si kontributor, disa herë si faktor, disa herë si aktor, politik, etj, etj. Ku është çështja, Arnold? Po. 2017-ta dhe 2021-shin, demokratët nuk ndjeshin të motivuar. Unë e di që kemi vuajtur për të motivuar. Në 2017-ta në kanë braktisur kesa më palcore e Partisë Demokratike. Në braktisën. A din pse? Jo për ilësis, jo. Në braktisën, sepse u përhap lajmi që do të bëhen bashkë Rama Brava. Në 2021-shin, nuk ishin të motivuar, a e din pse, sepse në thonin për ditë, nuk besojmë të ka i, nuk besonin. Po ju pra, nuk besuat, ka, zotin Noga të ka i? Tjua sjaroj, nuk ka demokrat sot, pas që ka besuar nuk beson të ka i. Po vëtë besuat, zotin Basha, dhe pas ju të jesë zjetë. Ju asjaroj, e ka sjaru Paloka, të qështi nuk duat i hy. Dhe po të hy më habet bje erë më shumë e punë. Tani po ju them një gjë. Çfarë tregoi foltorja, Arnold? Foltorja tregoi që demokratët dhe opozitarët mezi shpresin të shohin diku një njeri apo një ekip, siç është Sali Berisha apo Komisioni i Rithemelimit, që nuk bën pazare me djersën e tyre, që nuk mbush kontot e kunatit me mundin dhe me sakrificën e tyre dhe janë gati të ngrihen këmbë, energjizohen, bashkohen dhe të përballen me regjimin. Sepse kam parë që fraksioni i Vulës apo shoqata e Bravave gjatë 8 viteve ka patur vetëm një mision. Misioni ka qenë të drenazhoj pakënaqësinë opozitare ndaj regjimit, sepse kishte Vulën peng të kreju regjimit. Dhe nuk ka pasur mision as i ditë që t'i sjellë pushtet. Po tani që përfaqëson një pakicë të pakonsiderueshme brënda demokratëve, beson kush? Askush. Prandaj demokratët të gjithë ishin te kuvendi 11 janari, ishin të gjithë në votimin e referendumit 11 dhjetorit, në votimin e referendumit 18 dhjetorit, dhe prandaj demokratët sot i pat tek primarit duke mbajtur rradh dhe rradh të gjata të pafundme për të votuar për përfaqësuesit e tyre me votën e lirë dhe që do t'i përfaqësojnë ata në mënyrë dinjitoze, pa kompromis, pa zarfe, pa pazare. Këtë duan demokratët. Zotin Noga, a është 6 marsi një betejë më shumë për marrjen e PD-s apo për shumicën e saj se sa për 6 bashkitë? PD-n e përfaqëson Komisioni i Rithemelimit. Deri në këtë moment jeni deklarata 6 marsi besoj do të vendosë se kush është shumica. Është janë kuvendi dhe referendumi që kanë vendosur dhe vulosur qartësisht. Dhe atë vul nuk e fshin dot nga memoria e demokratëve dhe nga historia e Partisë Demokratike askush, kushdo qoftë ai. Keni patur, më fal, 500 njerëz, 500 delegatë më pak se Basha. 6 marsi është një ditë ku demokratët do të shohin se si do t'ju prihet përballje me regjimin dhe për të rikthyer
vlerën e votës lirë, shenjtrinë e votës lirë, e cila ishte përdhosur dhe për të rikthyer pushtetin që brava jo fali rilindjes për t'ia kthyer qytetarëve dhe demokratëve. Keni patur 500 delegat më pak se zoti Basha, 4400 Berisha, 5400 Basha në Pallat Kongresesh. Siç e pat ju, ne kishim një stadium ku ishin transparent të gjithë. Gjithçka si drita e diellit, transparente e bërë dhe publike. Çdo delegat që hynte në kuvendin ton çekohej elektronikisht dhe dilte në tabelën që ishte publike për gjithë shqiptarët edhe ndërkombëtarët. Ai ishte. Por ne nuk kemi zhvilluar tash të quajtur kuvend, siç zhvilloi Brava, me adoleshent fëmijë me fëmijë minoren, me punonjës të bashkisë Tiranës, me ish kryetar të bashkisë Partisë Socialiste, apo me familjarë tonët. A e dini ju që në të ashtu quajtëm kuvënd të Bravës, të gjithë ata pak njërës që i kanë ngelur, kishin sjell par e fis delegat në Partinë Demokratike, demokratët, më kanë nominuar mua, po ju familjarët e mi. Po qartë. Nuk mund të nominoni delegat demokratët edhe nënën time, edhe baban tim, edhe vlezët e mi, edhe motrën time, edhe çunat e xhajës mit, edhe çunat e hallës time, hallave të mia, edhe çunat e tezeve të mia, se po ashtu i bie që do të bëja unë kuvend vetëm me fisin tim. Po kjo pra ishte. Ky ishte i ashtu quajturi. A e dini ju që në pasi jepin limite zoti Noka për ta përmbledhur. Është rast unik dhe i papërsëritshëm. I pa imagjinueshëm që të thuash që në një karrige janë ulur 3 persona. Në 1958 karrige që e shohin gjithë shqiptarët dhe janë të numërueshme, të thuash që janë 5004 delegat. Këtë gjë nuk ka logjik njerëzore ose fytyrë njerëzore që e pranon. Zotë Noka, ju falenderoj për këtë intervistë.